O bolo se todo pas a konsh me se nuk e disha çka po të me bua me thonë. E situata u bua dhe ma e fështirë, se së të ki kurqë. A të fillova me folion, me i thonë, bas tash, mirë po bua, thot tash, e duhet me shku në tash bashkë me profesor shpejtimin që me bojmë kretarë, a i s'man që e këtu? Metëm që ashtu një kohë, edhe krejt për shikojnë atë. Kur filloj me qajt, i shku një lëtë. Unë në mundova me inkuraju, me i thonë, mos më mërzit se ka në ardhë ditë më të mira e krejt këna mi gëzu. A i tha, po më do këtë tha vetja shko, se disha përshka e ka. Thash mos nuk i kum shiku lojmet, e ka një shumë me orna i zyrtarë të Serbisë, se u folke që të ditë. Me orna i zyrtarë të Serbisë, pa leje me vizitu Serbet në Kosovë, diçka kështu, a strukturat e Serbisë e tjera, nuk e disha përshka e ka. Ka e thash, jo bre bas thash se Serbisë gjithë ja ka morë meja që i fitonë, po gjithë ka hu. Tha, po mdo këtë vetja shko, tha, se ku me të veç me plakën. Tet, tha i kom, krejt, jasht, as një skvejt. Tha, qështu, tha, i kena kesh. Tash, zjedit lap kanë më mojnë prap në djesht. Unë besoj që e takoj ato prap, i shola. E, më dhemë shumë se është bukur e rëndë me të përmbyllë jetë që ashtu. Ta shaj të bëva kje dhe lufta aty të pëtënori i kujtojtë pak, në i vjetë. E në përkrej që ka ka kalu, edhe lufta e më rëndë, e ta shprej tedve, mos me i pas asë njonin këtu, me të përmbyllë jetë kështu, nuk është këllaj. Shumë këllaj është me qenë i ri. Mirë edhe kur vdes i ri, qajnë shumë se thojnë ju këpot jeta për gjysë dhe gjitha imaginojnë qa ke mujtë me bo. Jeta i kishe bo, si kishe bo. Mirë edhe dojnë ju këpot për gjysë potencialiteti i metet imaginantës. Po një plak kur shkon, zhduket një bot e tonë. Në këtë rast nuk u përmbyll kemia. Prandaj, po për trit, pa i po dhe për tlesë, se edhe ata s'kan rritë fëmi me aqë shumë mundime që me vdek vetë. E, për këtë arsye në programin tonë, ne përmendojmë që tri gjona janë të rëndësishme me i lidhë me njëna tjetër. Punësimin profesion, arsimimi i mirë, edhe banimi për balushë.